Një operacion i përbashkët në koordinim me autoritetet italiane ka goditur një grup shqiptarësh që mashtronin me shitjet online përmes një call centeri në Tiranë. Në një konferencë për shtyp, përfaqësues të SPAK dhe prokurorisë Pordenonës në Itali thanë se grupi ka mashtruar 140 qytetar italian, të cilët bënë denoncimin dhe kanë arritur të përvetësojnë përmes mashtrimit deri në 4.7 milion euro. Operatorët shqiptar të call centerit në fjalë përdorën teknika të mashtrimit në mënyrë të sofistikuar dhe të rafinuar, duke i bërë viktimat e tyre të besonin se do të fitonin. Më pas, paratë e përfituara i shndronin në kriptovaluta si Bitcoin. Viktimat kontaktoheshin nëpërmjet telefonit, i bënin persona të bindeshin që nuk do humbisnin gjë dhe më pas për t'i bërë këta persona që të besonin që do pasuroheshin. Disa viktima shikonin se si trefishohej investimi i tyre në pak ditë dhe duke parë fitimet nëpërmjet platformave të falsifikuara dhe konfiguruara enkas për ta, grupi struktura kriminal e bënte më të besueshëm fitimin. Ka rezultuar se mashtruesit ishin mjaft të atë në përdorimin e teknikave, duke i bërë që qytetarët e pafashën të investonin qindra mijë euro në këto llogari jashtë shtetit. Paratë e viktimave përfundimisht në pjesën më të madhe shndrohen në kriptovalutë të lidhura me llogari të huaja të pagjurmueshme. Viktimave u merreshin fotot personale nga interneti dhe detyroheshin nën presion që të bashkëpunonin me operatorët e call centerit. Kemi gjetur një software të veçantë që bënte të mundur që në kompjuterat e viktimave të merrej çdo e dhënë nga viktimat, madje edhe nga jeta e tyre personale. Merreshin fotografi dhe viktimat bindeshin të bashkëpunonin në këtë aktivitet të paligjshëm. Fatkesisht të dhënat tona janë 360 gradë në internet, kufit kombëtar nuk kanë më vlerë. Ato janë të dhëna ndërkombëtare dhe të gjithë mund të kenë akses. Prokuroria e Postatshme ka lëshuar 14 masa sigurie, ka denoncuar 61 persona, si dhe ka urdhëruar 14 kontrole në Shqipëri ku janë sekuestruar mbi 60 kompjutera. Këta shtetas janë drejtues faktik të call centerit, drejtues të grupeve të operatorve, IT dhe konsulent të shitjeve. Operacioni është vijimi i atij të nisur në tetorin e vitit të kaluar ku u zbulua se përmes call centerave mashtroheshin qytetarët italianë të cilve ju sugjeroi të investonin fillimisht në shuma të vogla dhe më pas në shuma më të mëdha. Gjatë 42.000 përgjimeve të kryera nga hetuesit italian, rezultoi se parat pastroheshin në vendet e Bashkimit Evropian, përfshirë Kiprin, Lituaninë, Estoninë, Holandën, Gjermaninë dhe ishin konvertuar në kriptovaluta.